Jajmi më i mirë edhe sot është inicimi i një draft koncept dokumenti apo ligjin e ri për vullnetar, e cila do të vendoste bazat e një sistemi më të mirë fill të vullnetarizmit në Kosovë, por edhe një ambient më të favorshëm për punën vullnetare që bëhet në Kosovë. Në fund, në emrin tim personal dhe në emër të institutit D4D, të gjithë fituesve të çmimeve të sotëm, ju përgëzoj për punën dhe kontributin të cilin e keni dhënë në komunitetin ku ju jetoni. Është themeluar tash gati një traditë që çdo vit po festojmë punën e vullnetarëve në Kosovë. Më vjen shumë mirë që prej fillimit kemi bashkëpunuar me D4D edhe me George Williams Youth Association këtu në Kosovë për të promovuar kulturën e vullnetarizmit. Fenesi britanez është pjesë e kulturës, por ne nuk mund ta pretendojmë që jemi i vetmi në botë për të cilët vullnetarizmi është shumë e rëndësishme. Në fakt, vullnetarizmi është gjaku e një demokracie. Po është e vërtet që çdo demokraci në përbote ka nevojë për institucionet, për zgjedhjet, për parlamentet të forcuar, partit politike, faktikisht. Por mas shumëti, demokracit ka nevojë për qytetarët aktiv. Zakonisht nuk moj letra shumë afër vetës, se gjatë gjithë ditës që më zyre, i moj ka 2-3 kese kur dalë prej hymjes. Banesat cilat jenë rrëth me kopjët, kjo për faktin se kjo ideja e vullnetarizmit dhe ideja e pastrimit ka ndiku edhe tek banorët matri të hymjes. Ky lloj imponimit cilin e kum bo në baza ditore, mi u tregu, mi u fol, mi u majt, ligjeratat vogla, pak humor, pak kritik, ka bo diçka që njerës të me mbush mend. Qoftë ata fëmijë të vogël cilët mund me transmitu tek prindërit e vetë, të cilët nështëta nuk e kanë këtë qasje, po spaku e kumpavënë që ka pas një ndikim në atë rrethin ku jetoj. Ato i ka veturinat, kështu që qasim pak të këto nivellet ma knalta, du me thonë të kryu ministri e të këta tjertë, nuk e kumpas, po spaku në rrafshin komunal është vrejt e ndikimi. Edhe pse i kom shkrujt ambasadori shpesh, asë kësë më ka këthy, për së pagjë. Tani kemi minuje për qytetarin aktiv. Jo vetëm që është qytetar aktiv duke qenë pranë dhe duke ndihmuar personat në aftësi të kufizuar dhe të moshuarit, por vazhdimisht është munduar të rekrutojë gjithashtu dhe vullnetar të rinj. Dhe sot i falenderojmë për këtë dedikim bujor, dhe ftojmë të marrim me njëjën për qytetarin aktiv, zonja Shehide dhe zotrin Jazi Zymberi. Nëse së fratë jo një ndër kategori, cilat më breken mas shumëte, anta edhe ja kam dedikua tyre parat. Pa i ndire të shumë. E kush e ka realizuar këtë më mirë në punën e tij vullnetare dhe sot dominohet si qytetari më aktiv, zotëri Rasim Krasniqi. Ku merit me çmimin e vullnetari i vitit, zotëri Silvan Hysenaj.